ta dim me bindje të thellë se Zoti Gjellegjera s'ka nevojë për kërkan. Apo? Dhe këtu dhe një meselë duhet ta theksojmë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, robit do t'i jepet përgjigja kur lutet derisa nuk ngutet ai. E çish nuk ngutet, thanë ja Rasulullah, çish ngutet njëri? Tha thot u luta s'mu përgjigj. Si lidhë kjo me emrin Allahu Gjell Al-Qayyum? Dhe zër kur ti e lutë Allahu, no Zot ma jep ta, ma jep ta, do njëherë do ti me lutë gata. Gata lutë, edhe nuk e shaj atë shka i të lipë. Pika e shejtanit cilë e me thonë, mu kanaj të përgjigjet? Për nga mesën thot, Zoti i përgjigjet robit dërsa s'tot qështu. E qka i bje qështu me thonë dhe zër? Pi gjërave qka i bje, qfar është dhe zër? Se ti po do me ndru rolin e lutësit. Ti aje lutës a shka i e? Aje urnus. Ti mund është mi thonë e vladit tanë, e, unë dhe herë thira ti serdhe. Tretën herë, ndronë mua bejtja, po? I thu grës tanë, i thu punëtorit tanë. A e të ditë i kujti ti folë? No, se kur thotë robin unë u luta, dhe me, ty s'po ma japë mua. E, ajë që e një emën e Allah u gjilë El Qayyum. Kada, kada. Ti duhet ajë, si duhet e atina. Këtë raport, dhe veç këtë raport me ditë, robi komplet e kupton pëse për vanohet doaja, pëse s'për ma plëson zotë i këtë dëshirë, e kështë mëra. Aj, si du është, nuk i du është atina. Keve, s'keve, a mune me pranu, dhe zë. Mës me pas kon kader zotë i ti me nëzirë, kur gjohën pëske një dohë në eksistencën. Asë një sem pëske që levizë në ryshe. Ti Allah të ka mundcu me rahmetin e vetë kanë zirë këtë eksistencë. Ti nuk mund është me shqit menë. Ti nuk mund është me filozofu. Se ti po mos të ishe, dikush të atë, a bashkë ashtu o, po këshire ku të desë ti. Shka lëviz. Sa njëri atë të dhejnë njërëzit? Për dit, apo? Për dit janë të dhejnë njërëzit. A, ti e kënë ardhë një aktivitet të anën jo? Babë më konë, vazhdojnë. Nanë më konë, ti vazhdojnë. Mi ishtë do e kështë, pse? Sepse ti nuk i përzijësh eksistencës, nuk i e shartë eksistencës. Andaj shikoj emri Allahu Xhelal El Qayyum, kanë thënë dietarë dush me pas bindje se si duhesh atina. E ti kur e di se ti duhet aj, e aty si duhesh, a mundesh me thonë ndonjëherë u luta s'mu përgjigj? S'munesh. Pse? Po mu po duhet aj, aty si duna. A mundesh për shembull marrë kështu? Mi shku njërit a pasanik dhe ti ki nevojë, ti je fukara. Edhe mi thonë pasanikit, o Allah, unë s'thiri ma, a i të mi mua jo. Shka mundet me thonë? Shka pa burë? Shka? Ti mërgi nevoj, unë asë nuk thira, bile ti si të më në rahat muhe. Apo, ti nuk më në rahat muhe. Kjo dhe zëndodhë me gjdo pasuri shka e kon njëri. Qovët pasuri intelektuale, qovët pasuri materiale. Aj që anështë i pasur, aj thot, si dush për e tëm, i kam rënët e mi, apo? E kësë më ratë. Por shumë, mërë këta të ulema, dhe zë. Të ulema, që që kanë do, por shumë, si se di në devin, si duhet me mëzubi hoqës. Apo, Imam Ahmedi, Sufjan el-Thauri, ulemat më e vëzër. Po shumë kur ka thonë dikush, e, unë e zdhima. Ulemat më e vëzër, jo më zdhima, ti me luta i së të përgjigjet. Pse, po ti mërgi nevoj, prapë. Dysa njërë thotë, o gjaj, ti më kalëzua shkova. Shkova, sa ma shpej. Pse, po ti mërë duhet kjo. Njërë thotë, o gjaj, se tre herë jam për të vetë si të përgjigjë. O ke mu vetë edhe 500 herë. Pse, se ti duhet kjo. Ti nuk mund është me jetu pa hadithë më nësam. Unë e pedi, ti s'pedi. Andaj, qiko, gjdo kush ka ka një pasuri, qëfar thot? Apo prita, s'po prit. E para në Zotit, mi thonë, vësër. Hajde, këto i thuti, e dim, në shumica njerëzve, si din regullat. E thot, po Zotit, mi thot, edhe sa du të me t'lutën e tije? Hasha, më kellë. Ti se kupton robnijën, se kupton sa është i pavarur, oj. Andaj, Zotit, gjele, dhe zër, ka thonë për nga mirë se selin dhe kam su, nuk pa mi thonë Zotit, unë t'u lutë atije. Jo. Me gjithë se Zotit është më i madhë dhe më bujarë, vetëm se qatë që ka sa du ka përgjigj, diku tjetër dhe mu të përgjigj. Ty se di ata. Sa njeri ka thonë mësë që ka përgjigj duaja, elhamdullahu zëtë që së madhave. Ka mundësini në metë me të adhanti Allahu, të bëhon është të me qatë të qafirë. Sigur që ka përmenim një gjozi, rahimahullah, një njarje prej, prej muslimarve, ako një muezin, e kemi përmenim një njarje, fara do shurun krishtere, dhe ka shku e ka lip, e ka lip vajzën, babës vetë, babës ka thonë stajep vajzën, nësa të bëhon krishter, ka thonë me veti, ka thonë, sikur plot, për thotë, e marë pak kamot, më sanë, dalune, ku del, ku del, ka ndo me mashtruti, a i ka thonë e panë, krishter, ja marë, qikën, apo, qish janë plot do, apo, së mund është lezër, Allah u gjë ka ligje, të blokon, edhe ka thonë, po, krishter, më, be më vajzën, ja ka mërë vajzën, nuk i ka thonë, Allah u imër me hindhë andër,
ka vdek krishtar. Dhe vëzër, njëherë duhet me pasë me Allah unë raport, shumë të kujdes, shumë, i ki patë se një dhe, unë po falë, asha po do ti më shumë, po ti po falë shumë për vejti të falë. Para me Allah u gjitha dhe të falë, t'jabë gjenetin, dhe të e unë jam të falë, unë e bona këtë punë. Ja, ja, ti për vejti, in ahsentum, ahsentum, di e më fuzikum, si të bani mirë, bani për vejti, kujtë për do mi kalëzuar. Na më knasë për gjenetin tana, na me ta ditë për gjenetin tanë, jo s'ka mundësi, Allah u gjitha dhe pengamber ju ka thonë, si të fitoni, fitoni për vejti. E ku më njerëzve të tjera. Andaj besitari s'ka hapsir për kënari. Andaj mësimi parë dhe nga kjo është të kuptojmë se Zotit s'ka nevoj për neve, na keni nevoj për Zotin. Andaj mësë të ngutemi me thonë Zotit s'ma plëtsoj këta, s'ma plëtsoj ata, pritë.